Donald Veshaj publikon një foto në profilin e tij në Instagram ku ka një domethënie, dhe sigurisht kjo domethënie vjen për të dashurën e tij, Bora Zemanin. Ja se erdh, po parkon, ka thënë ai, duke parë më tej nga rruga, duket se ai është duke pritur Bora Zemanin që të vi dhe ata të dy të shohim për tej perëndimin të diellit. Duket se Donald Veshaj i jep mesazhe të koduara për moderatoren Bora Zemani, edhe pse të gjithë i kanë kapur mat, ata të dy ende nuk kanë bërë diçka publike duke pranuar lidhjen e tyre.